Rruga për skajmurit i cili u shem pak dit më par në fshatin Shipkovic, si pasoj e rëshqitje së dheut, sot të rësisht është e shblokuar. Kryetarja e komunës së Tetovës, Teuta Arifi, siguroi banorët se muri do të ringritet së shpejti. Kemi filluar që të bëjmë rregullimin komplet të këtij muri, do me thënë do bëjmë rindëtim të plot me standardet e duhura dhe mendojmë që të jetë stabil me qëllim që të mund të funksionoj edhe ajo pjesë e sipër me fshatit, meqense bëhet fjalë për një rrugë e cila lidh pjesën e sipër me të fshatit me pjesën e poshtë të fshatit. Normal ne si komune kemi obligim që të intervenojmë në këto raste dhe nëpërmjet punëve tona intervente këto brenda këtyre ditëve, sipas informacioneve të kompanisë që e ka këto obligim, domethënë kryesisht presim që të përfundojë. Pavarësisht ndërhyrjes së shpejtë të organeve të pushtetit lokal, banorët e Shipkovicës thonë se sa i përket qarkullimit, si pasoj e vëshimeve të paradokohshme tragjike, ai edhe më tej zhvillohet me vështirësi. Gjendja është një herë bloku, pa ta i kur do marruat, isha Allah do liruar, ata i kimi umut, kur shuam se punojnë, kimi umut se do bohat e njësit. Këtë zonë është rëzikshme. Tërmonja s'kimi rrugë hiqën, kur një. Ma artë të shuar të shpeja jeme, 5 prac grada, ki 3 me drunat kështonës kërkuz, vënë ta shuha se gjika gjithka. Intervenimi që këto është dhe intervenimi. Nalt janë zonë u dhët kitë, ja blokovë fshate kitë nalt. Po është e njëjta gjë, kërëshu shpeja, që janë njërë dhe shpeja kërkondë dhe hiqë. Ajo është, tasi. To ka katastrofë, po u dhët zonë, me sëndale njërë dhe asë në fushën të përnojnë, asë kunisje në hiqë. Katastrofë kitë. Kreu i komunës së Tetovës gjatë qëndrimit në Shipkovic tha se komuna është në prigje të përgjigjes nga qeveria për akordinimin e mjeteve për ndërhyrje parandaluese në për zonat e prekura nga vërshimet. Studimet dhe projektet tashmë janë gati dhe pritet operacionalizimi i tyre.